Investimet e huaja në Shqipëri po prekin çdo sektor, duke përfshirë edhe prodhimin e parfumeve. Një shembull i tillë është rasti një kompanie holandeze e cila ka ndërtuar pikën e saj të prodhimit të parfumeve pranë portit të Durrësit dhe eksporton produktet me markën Made in Albania drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Gjatë një vizite në këtë kompani, kryeministri Edi Rama theksoi se raste të tilla përfaqësojnë modele zhvillimi për vendin dhe se rritja e pagave po ndihmon në ruajtjen e burimeve njerëzore brenda vendit. Dhe më vjen jashtëzakonisht mirë që ky realitet nuk është thjesht një realitet i bukur në dukje dhe nuk është thjesht një realitet ku prodhohen produkte të cilësisë së lartë, por është një realitet ku ata që i prodhojnë paguhen denjësisht me i pagë minimale 700 euro, me i pagë mesatare 900 euro, dhe prandaj edhe kompania nuk ka probleme të gjetjes së punojësve, po përkundrazi, sikundër ai na shpjegoi, ka radhë për të hyrë në punë këtu. Dhe akoma më për të ardhur mirë është fakti që këtu respektohen ditët e pushimit. Sipas të dhënave nga Banka e Shqipërisë, investimet e huaja direkte nga Holanda në Shqipëri arritën në rreth 107 milion euro gjatë 9 muajve të parë të vitit 2023.